Për Elisën titulloi shfaqja radhës në festivalin teatror Gjeju Fest. Jam shpata Mikaelit që i përpa Luciferit. Jam falanga Aleksandrit që i ka armisht për para. Jam revolucioni i komandantit Ernesto Che Guevara. Jam penda Homerit që thur këngë të Odiseut. Jam iniciali i Vatikanit për krenarin Skënderbeut. Një shfaqje që erdhi me regjit Aleksandër Prenga dhe me interpretimin Nikolind Fërkjetës, ky i fundit tregoi historinë e kësaj monodrame. Për Elisën është një pjesë e cila flet historia e një bashkëshorti që gruaja i vdes në linje. Mbetet i vetëm, edhe të gjitha peripecitë e jetës duhet t'i kalojë ai. Në këtë pjesë shifet rëndësia e figurës së gruas, e nanës, e cila shumë e rëndësishme në familje. Por është edhe një tjetër që është një bashkëshort i cili një moment i kërkoi edhe abortimin e fëmisë. Kështu që edhe aborti është një ndër plagët shumë të mëdha që shumë familje ndoshta edhe për shkaqe ekonomike detyrohen për me bërë diçka të tillë. Por që figura e gruas mbetet një ndër arsyet më të rëndësishme pse familja është dhe duhet të jetë në kam. Festivali Gjeju Fest do të vijojë edhe në ditët e tjera deri me 2 dhjetor në Teatrin Migjerin në Shkodër.